Mes ditën e sejntes, Lulzim Basha qëndroi për 30 minuta në zyren e kreut të shtetit, një dit pas e presidenti Nishani e vizitoi edhe kryetari i parlamentit Ilir Meta. Prej aty, kreu demokrat mbërriti në një takim disa minutësh me ish-kryeministrin Berisha, ndërsa gazetarëve u tha se asgjë nuk ka ndryshuar në qëndrimin e opozitës, pavarësisht lëvizjeve që mund të bëjë majoranca, qofshin këto përpjekje për të ndryshuar një anshëm kodin zgjedhor, apo për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme përmes djegjes së 5 raundeve për presidentin e ri. Zgjedhje pa opozitën nuk do të ketë, deklaroi kryetari i saj. As sot, as këtë vit, as pas 10 vjetësh, as pas 100 vjetësh. Gjenerata e re shqiptarëve nuk do të pranojë më rivendosjen e monizmit, as në Kavaj, as në Shqipëri. Do t'i bllokoni zgjedhjet? Nuk do të ketë proces votimi monist. Në kryeqytetin e demokracisë që rrëzoi monizmin, nuk do rivendoset monizmi i diktuar nga Krimi. Dhe prej andaj në gjithë Shqipërinë, Shqipëria do të çlirohet njëherë mirë nga diktatura e Krimit, nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën, zgjedhje diktuar nga Krimi. Lajm këtu nuk keni se këtë them ditë për ditë. Drekë në mirë, miropafshim. Para mesditës, kreu demokrat takoi drejtuesit e degëve për të organizuar protestën e madhe të Kavajës në datat 6 dhe 7 maj, por ende pa detaje strategjia e saj. Nga ana tjetër në Çadër, ish-kryeministri Berisha lëshoi paralajmërimin e radhës për Edi Ramën. Të hënën që kaloi revolucioni demokratik që ka shtatë madhorin në këtë çadër, ka trurin e vetë në këtë çadër, ka zemrën e vetë në këtë çadër, njohu një zhvillim të ri të madh. Filloi mosbindjen civile e cila do të flakë Edi Ramën në koshin e plerave të historisë, një lloj si etrit e tij. Të garantoj që kjo çadër shumë shpejt do të krejë ty nga jo zyrë, do të t'ja vendin që meriton. Prej afro 70 ditësh protest, opozita po kërkon qeveri teknike me një mandat të qartë dhe kohë të mjaftueshme për organizimin e zgjedhjeve të lira. Pas dështimit të negociatave të ndërmjetësuara nga Mekalister e Flegenstein, ajo paralajmëroi për shkallëzimin e protestave dhe mosbindjen civile në gjithë vendin.